Po qëndrojmë bashkë me Summer një kafe më labin, është knasi e madhe, sepse unë po zdoj bashkë me Fibullën, por duke më saruar asë njëre, sepse me veti kam Bira Peja dhe Patosin. Si zakonisht, po nuk na mungon edhe energjia e Golden Eagle. Unë jam falendru se cilët për juve që jeni pjesë e imi, jam pjesë e emisionit një kafe më labin, e tani këto momente është një knasi e madhe dhe e veçan, sepse gjatë ti tripit, gjatë ti ultimi, unë bashkë me veti e kam edhe pse ndërshta ju si zakonisht që mësumi po një trip shumë gjatë, pak ma shkurt, po ama e lezej që mbesoj që ka qenë për ta. Fjolla dhe Albani, është knasësi që ju kam në samë një kafëm Labin, është ma tepër në këtë trip për bashkët. Knasësi është e jona që jemi me ty Labi, edhe me gjithë stafin e Labit, edhe në këtë ambjant bukur. Unë thash, për dallim për herave tjera, shkurt, shkurt ju dytë, po mbi gjitha... Ati kemë pojët, ma mirë më s'ma kujta. A ti kaldojmë, ma s'kaldojmë. Jeshtë s'kujtë për janë zërë. Okej, nisëme, bojmë gati, data 22, edhe gjithë zbashku jemi në aeroportin e Prishtinës, edhe ku pak shikuesit kanë mundësi të më thonë me pa në emisionin në fundit, se kush ka qenë bashkë në gjithë këtë trep edhe gjithë shka, edhe javë për javë ju i shikoni, edhe moment të më thonë që unë shkoj në aeroport edhe prezim ba, po filloj me gjiru në prit, veç pak Albani me fjollën, veç pak Albani me fjollën, e t'lap, alo? Alo? Albani, ku je? Unë në kokër të shpinës, ora një 15 dikun, e kështu qalë që e ka gjithë Labin këtë kohë për thirë, edhe në dhe, o Alban, ku je Alban? O Lab, lej fore të adinë, mëse këtë në Alban tjetër, jo vëlla Alban Mehmetin, që atëherë jam që unë kam. O Lab, mom, që atëherë ma ka rogë, që ka qenë ideja sa po të bëhat 22-ti mas orës 12, dhe më thonë, nora, ne do të me qenë aeroport. A unë e realisht e kom kuptu që me 22-ti në mëramë, jo se që shma ka rogë, gabimisht, edhe ju kishë qenë po one, po mendoj prapë që nuk gabimi ka qenë të jo, vla. Keni dalë një ditë ma herët. Që që, nësë nga... Unë s'kam qenë një ditë ma vonë, po një ditë ma herët keni qenë ju. A përshetë të më thonë, prapë betë, një vetë më në alohën. Jo, da, unë publikisht kërkaj folë, se më kanë dozë të duke. Një, o kry, o kry, mirë, po të kemi kryu stres pa nevoj, po ka qenë hera por që më kanë dozë, mu vënu për aeroplan. Edhe me mik aeroplani më ka ndodhë. Për me tik aeroplani për Vonesa, për kështu, sa është i kujdeshëm Albani Fjollë? Po, po, zakonisht është bajge i kujdeshëm, unë jam që ditë kësa i here, pëse ka ndodhë, po ku me ditë... Vaksina e Covid-të të thëmë para. Për diqka nga gajon me pasoja vëndume, se zdi që ka ndodhë. Kështu, datat e rëndësishme a i hera? Ndështë ta nuk përgaditët si, unë e që shë bëj shumë të madhe, po atë ditë, bon, diqka, mundohet me na surprizu, me më surprizu në fakt, po thomë, nuk është diqka që i bon shumë senet e mdoja, po edhe nuk është që i haran. Që i haran, okej. Kur jemi tek pjesa e këti tripi, dhe me thonë, qështë duket kjo ultimi që shkojmë zakonisht bashkë drejt Rivierës Turka, apo edhe qoftë edhe Shqipërisë, apo Ulqinit, zakonisht kur ku marë iniciativat për me shku dika? Ullëtimi ke fillimisht shumë i mirë për shkak se shoqëria ishte knasia si pike, por dëshira me ardhme juve ishte pozitive dhe kishim qef me qem bashkë me juve. Mandej edhe gjithë organizimi për mes Fibullës, agencionit që është një agencion serios përvesoj, edhe gjithë shka shkoj shumë mirë. Edhepse na ishim mandej një ditë ma vonë erdhëm veshën e fjolla vetë, po sa po erdhëm këtu ambientu më bashkë me juve dhe ke diqka shumë e bukur. Do më dhe paj përmenda ato dy netë, sona, ra, komplet, shumë shkurt, po kalum diqka një kohë shumë të mirë që besoj që do të mbetë kujtimet ona ndër kujtimet më të mirë, ndërsta. Sa e do një verën? Kur se do në verën? Jo, ka për njerëzë që nuk e dojmë verën, e dojmë dimnin. Na, përveç që dojmë verën, si unë e si fjolla, përveç që dojmë verën si kohë e nëzitë, unë e dimnin ftofti nuk e du heqë, nuk ma dan nartë shumë gjatë dimnit, edhe gjatë verës, edhe pse është shumë nëzitë, nuk e kam fort problem, po plus asaj në kemi edhe një arsye të madhe që e kemi edhe sezonën, si unë si fjolla, fjolla e ka edhe biznesin e saj, Helena Dia, me cila lidhen gjithçka me sezonën, me dasmat, me mbrëmje trajnore, kursone normale kam sezonën ato angazhime të mëdha, se punë kemi si verës, si dimrit, mirë po,
Kjo angazhimi i madh që është, është verës, edhe një arsye më tepër me dosh verë. e përmendi dhe me të më biznesin e fjollës. Fjollë, sa qëndërë në ofertë e jesë, sa mundohet me të përkrase, zakonisht unë e di që ju jeni të kujdes me saj përket paracitjeve dhe gjithë shkopin. Po, ma që e përkro, ma i mirë. Prit bralë, ma i mirë. Për një vdojnë a vetë. Jo, edhe si më fillem, kërë e kom fillu biznesin, Albani u konë shtytja ma e madhe. Mandej edhe gjatë kohës kemi pas, normal, gjitho biznesi ka disa ramje. Po, Albani gjithmonë ka... Së dhe mos koha pandemis, që ajo ka qenë. Që e prej këdha to, si gjitha biznesi tjera. Edhe gjithmonë ka qenë mrapa, edhe gjithmonë më ka shty. Do me thonë, është fjalla për kohën e pandemis. Edhe kur kam që më duhet me dalë me punu, fëmit Albani nuk më bën problem, fëmit i manë, pa problem, kështu që unë e kom thonë edhe në fillim, mos me qenë Albani, unë s'di që shuja kisha dalë me biznes, kështu që i falenderojnë. Po, falenderojnë, po, ma fund. Po, publikisht, kështu, publikisht, ma nuk është, nuk është të thonë me që nuk është edhe Albani, ti nuk je kujdeshme ndaj Albanit, të e marë parasysh, sepse edhe Albani ka paraqitje në skenike shumë të rëndësishëm, pastaj duhet me pas kujdesin edhe gjatë ditës edhe gjatë mbrëmjes, jo duhet me këmisht e kuras, jo duhet me majic, po, kështu që duhet me pas një kujdes shumë të madhe, dhe ti gjatë kësaj pjesë, dhe më thonë, i qëndrën e afër vetës edhe je kujdeshme. Kështu që bukura është e mira është e përbashkët. Andje kjo ka edhe një herë ma rënd, me thonë ato, se kjo përkujdeset për 3 djemë. Dhe me thonë për mu, edhe lurni në trojnë bashkë, plus edhe për biznesin. Nësë fakt, kështu që e koha edhe njëherë ma rënd se na. Zakonisht të dojnë të urit të mija ka ma shumë përgjithsi, se na gjithmonë këna thonë të kurion ma të vegjel ju kanë vështërsi në rritje se gjithë shkapit, tash kur përjon dhe gjëjuve, kur përjon dhe gjëjuve, që fakt tash të urit ma të mëdhaj të u bo, është një përgjithsi shumë e madhe. Foza, fillimisht isha e ideja që o me mujtë, veç me jek prej karocës, më janis me hec vetë. Ma ndë janisin me hec vetë, o me mujtë më mësu vetë më rujtë, po akse shkëshin, e si fmi. Jo po vratë, jo asë dikur jo me mujtë me jekë prej shtratit, se na pa të mba shtratin e pa të mështu edhe një plus, se o dashke me dytë me flejtë deri sa e bënë në atë kohën. Po kjesë gjithmonë për është faza. Tash për shambull ljurë një është në klasën e pare, ka përfundu tash, janë këto të lashe tjera, jo detyra shtëpis, jo angazhime, jo besa tash ka fillu edhe për njëkë modë ndjallis, po nuk del të dera pa i madhë patikat që aj ka shef, jo, jo, kjo po më shkon kjo në gjyrë me këta, jo, edhe se cilin herë, dhe më thonë, po këto janë telashet bukra. Dhe më thonë se po besej që gjithë se cili që është prind, punojmë, jetojmë, natyrisht për vetën mirë, po gjithmonë e kema ati denë që të punojmë për fmi tonë, edhe gjithë shka që e bojmë për ta. Kështu që është telashe angazhimi bukur, sa do i lëshëm që tjetë, është i bukur. Thojnë, zakonisht mas djemëve, artë dhe vajza, ose mas vajzës, artë dhe edhe djali. Kështu që nuk është vonë për juve se 2-3 dhe i shala ju gëzonëzot edhe me një vajzë. Mas emision kallë zënë qysha. Qa me bo për vajzë. Edhe ti mund për djali. Të regom tash, të regom për më intereson kështu, a ndodhë në jere që ata me ju përcaktu juve që ka me vesh? Po, ka raste. Ljurni si dhe mësë është detajist. Detajist, baja ki edhe në grim, kur e poj grim, në thotë, nana, sëtë, nuk e pasë këtë që që mirë. Oshtë baja ki detajist, a troj është halo i vogël. Pa. Unë e di prej rohet, po njësë natë, më thonë, se sëtë, 3-4 këmisha i kom provu, dhe më thonë, për me dalë njëre, 3-4 më beke babi në, më babi tjetër, babi në tjetër, babi në tjetër, a e të këtu, edhe kushka i ke kuta, këni ma isë pink, babi pink, I love it. Përshirë dhe vetë. Se gjithë shkapin e ka me pink, ama blek kjeri pink, ama blek këta pink, gjithë në cilë i sen. Po du pak mundal të kjo ju dy të kë sfidat, përshkak që në pak sfida, së cili prej njerëzve njët ka sfida. Edhe ashtë ma te për sfidat doj qifteve që janë. Sa ka qenë një sprovë, një sfidë, dhe më tonë me më bu prendë mu, me marë gjithë shkanë në kontrolë mbi vetën, po edhe mbi gjitha, edhe jo, nuk është që kemi gjithmonë para kamerave do këtë gjithë shkafi, oj lule, lule, po nuk e kemi gjithmonë oj lule, lule, jeta është me shumë sfida, me shumë. Po, pas kena, së është gjithmonë vës lule, së është.
profesioni i Albanit është bag i vështirë, i vështirë për mu, edhe për fëmi, po mendoj. Po, unë mendoj që këto duhet, këto të i kalohen me besim, me... angazhim. Me angazhim, me që thë. Alban? Sfidat, po mendoj, kur fillon njeri familjen, diqysh ja jep vetës një asë ideje që adin qysh qësoj rrugë duhet një ditë me hi, edhe ma ndaj pak e lem vetën me hi drejt sfidave. Po, natyresht, si familje, normal që mu si krye familjar mbi në sfidat pak ma të mdoja, me gjitha to që tha Fjolla me angazhim dhe njënit jetër gjithë shka kalohet. Sidomos kur vim fëmija unë për vetit e fëmija i pare këm pos atë ndjenje, ndështa edhe sada që jo më gëzu për të, zdish as me dash, dhe qysh qa që kisha një farë ndjenje, adin, këta që është pjesë e jam, ja unë jam përgjegjës për të, se s'komu si jam su unë me morë, në i farë përgjegjësie të madhe para prakisht kur, i kam pas fillimisht prind të mi përgjegjësit për mu, gjithë shka të lashët vogle e kam pasune, e ma ndej sfida e parë e madhe e jetës të mi është për shumë fmit, përgjegjësia ndaj fmive, po që thash ma erët këto janë sfida që kalohen me dashni edhe me angazhim, natyresht. Ma ndej sfidat e jetës, sfidat e punës e këto normal, kishim në rrohet që dy vitit e fundit me pas një sfidi, jashtë zakonisht madhe, jo vetëm unë si Albane Fjoll, po gjithë globe pat këtë sfid, që fatë mirësisht në lejen me, nuk në thështë të kërkush që dy vjetë keme me qenë byllë dhe s'keme punu asë kur gjë, po në ashtu ishin edhe dy jave dhe që edhe kjo dhe më thonë ishte një sfid jashtë zakonisht e madhe, po që fatë mirësisht pa ndoj humbje ose diçka që shkan pos, dikush në për kanë humb njerëz ose diçka, ne e kalum edhe këtë sfid, edhe thot një fjallë Amerikanë, thot që nuk të vret, veç të bënë ma të fort. Dhe më thonë, të ardhmen, do shta mundemi me pas sfidat në gjeshme, po tash veç e dim pak a shumë qysh mundemi mi kalu. Ajo ma e shumë ta, ma e forta që na ka ndimu me kalu këtë sfid, ka qenë dashnia, ndaj afrimi, afërsia, ndaj familjarve, e kemi majt njëni tjetrin me vullnet, me fjallët mira, se her pas herë kemi pas momente që edhe thehesh një moment, thu qka është ka ndodhë, vlo, ka, mja maj tash, edhe. Po që kemi qenë edhe në misionin e fundit të ti që ishim në studio, edhe thamë që njëni tjetrit në kam su që e hum vlerën parja, e hum vlerën gjithë shkapi, njëni tjetrin e mbojmë. Eshtë të ndashnin edhe forcën për familjen, edhe për rrethin, edhe për shoqërin. Kështu, sa din me falë Albani? Fjell. Nuk jam ka e kapi telefonin kështu, po jam të downloadu patosin. Okej, po e qeli, une? Du me morë pjesë, du e shtë njëse me të Po e qeli, që ku ke edhe më rrënda që... Po ke Miami, a ku është? Po, ku e, ta ku djetë. A më sje për naj... Gjithë për patosat. Mëj me thonë që patosin tash pajbore klom. Pajbore klom. Jo, është dhe vërtet që sa shtëri na me këshyrë filma, po? Dhe në shpi patosin e kanë pjesë me veti atë jo. Po, a, bravo. Në është edhe po të regon, adin që... E mirë edhe bazo se shkon me birë PS. A, okej. Okej, downloadoj ata. Sa dhe me falë Albani? Po, nuk e di ndoj rrasë që i ka dalë, po Albani si te po shumë i qetë, shumë i butë, shumë këthys, kështë që nuk e di në i moment, në shtë edhe tash s'pon kujtu, diqka që po si te po dhe më shumë... është i këthyshëm. është i këthyshëm. Edhe s'po di që kom bot diqka, në që më falë. Që më falë. Alban, a falë pli valla? Bukur krytë e fort e ka. Po. Bukur krytë e fort e ka. Po që nëse din më zgjindë me të, natyrisht që falë, që atë momentin e, po me dhej, rasisht ashtë prej rastit, që ato momentet e para është mirë mi u largu pak. Mikë. Edhe e konit mirë që nuk bën zhurën, po veç nalët, s'folë heqë. Adin edhe ashtu vrejet, adin, a, ki di shka? Ja, kur që s'ka? Nuk janë nërvaz, asë, s'janë nërvaz. Edhe normal tash i kemi bërë dhe sa i bënëm 13 vjetë bashka, sa i bënëm. Edhe ja kemi mësu edhe pak njënit jetërit hillet, adin që e ka një moment, ose ja lëshoj rrugën i këti ka, ose ma lëshon rrugën i këti ka, edhe normal. A ka ndodhë dheri me sot gjatë të 13 viteve që mësë me folë 2-3 ditë me mëzveti?
mos me fol, heqe s'po ki ka shkon. Po nështë ta me fol pak ma fëtëpë, se në ma edhe pa bësir, kështë da dhe. Ashtu ka pos rast, ka pos rast, po më ndaj si të zgjese cili, po shqyqyri janë trolla. Trolla janë. Shumë trolla. Trolla janë. Sa i përket kongve, dhe më tonë, edhe kongve që i kënon kryesisht kongve dashnisë. A ka pas në herë në ajë ndikim fjolla me ta bu Alban, pëse bre bashkë që të kongë për dashnin, që të kongë të vujshme, pëse duke mu bo që kjo pavdir? Se që ishim rri një lafë kësaj, një shoqe saj, e përmendë të valla Albanit, të dikna ndë balada të vujshme, adhe në kështu knas në të ingu se i qanë ndë balada kështu të dashnis, edhe po më tregën të ashtë fillim ishtë, po më komplimentën mu, adhe një shoqe shtu shtu në tha, kërë këty, e një me thamë se dhe ati bashkë që të dhe dhe dashkisë, po ishë me thamë s'ka në esen. Po lidhë bashkë kjo, po jo, e ka kuptu edhe kjo që s'ka po gjënë ato. Vec se balada dhe kërë e interpretant, dhe në emocion pak nuk mund është, si kërë jetë o valzu me kënu një kongë ritmike, si baladën dhe në emocion pak ma shumë edhe... Fjolla po më interesona, ma shumë ka balada dhe ka ritmike të alkone. Jo, ka ritmike, të në gjithë. Ka ritmike, dhe vëzorë. E ta shfjolla është asi tipi, unë jam asi tipi që shona veti 40-in mëngjes. Edhe qona ullë prej shtratit, qona ullë në salon me pushu. Adën? E fjolla është e kundrë ta prej me, e kjo qohet momentin që i qelë syte, lëshon muzikën edhe tu valzu, tu badi qka në përshpi, me rënsi këfjellët direkt. Okay. Jemi në të kundrë. E kundrë ta një një tjetët. Po, fjollë, e ta që e lëshon muziken edhe e donë muziken edhe e donë asemi. Cila kongë është kongë që në fakt edhe sot ndoshta kur hynë YouTube edhe del Albani edhe kështë dosh mja fshi, mës mja pas, mës me pa Albani që shpo doket. Që mja vola? Ndoshta ma herët, kur unë i këtë një, jo, ndoshta që ato, po prej momentit që jemi një, edhe kongët, kur i merë Albani prej studios, i ndëgjojnë bashkë, i përgjedhim, po banë, ose teksti, ose nuk po banë, ato ma herët, ndështë ta. Nuk ja përgjësi për të. Ok, tash dhëtë, ndëgjam, dhëtë mu lidhë ose me Facebook-un, se tëtë e shkarkova aplikacionin, ose lidhësh me Facebook-un, ose ja e bitonat. Ok, për e provojmë dhe me thonë, ok, jo, nuk e besoj, dhe me thonë, ok, numre, ose edhe passwording, ok, cancel. Shkojmë tek Apple ID-a, ok, tash dvynë që kjo, edhe fakt, ok, ok, hajde. Hajde panë, këtyre nuk hajde, ok, Face ID-in, a ja për Face ID-in? Që o kry. Ha? O kry? Jo. Ok, veç edhe një minut, edhe një herë, përshkak se Face ID në lypë shumë shpejt. Edhe, ok, që. Spon një asë telefon, një amë spon një. O kry. O kry, ok. Ok. Ok, Alban tash dush me i pjesu qëto, numre në telefonit, zona, gjitha këto. Ok, dhe sa Albani i mbush këtu, cili për djemve është ma shumë ka Albani? Që e tush kohë krejt kryk pot? Pa të shumë Lurni. Lurni? Lurni është edhe në pamje, ku sheshe, thot original është Albani. Tash ka fillua dhe gjestet e Albanit me i marë, edhe ndështë edhe kur ecit si Albani, kur rrenë si Albani, kur pushën njëjtë. Albani është komplet, Lurni është komplet si Albani, Troji është... Ma shumë ka te. Ka unë. Qështë do këtë kërë të të kërë përshama, komplet Alban ka ka? Në momentin e di këtë, nuk e di arë bestit një, në shtatë zani, ndështë ta kur e do ndikon ma shumë, i për në gjongë, shtu që e kom ditë, prej, kur kom qenë shtatë zonë, e kom ditë që... Venim. Lurni është... Shumë, jo. Shumë, ku jështë. Sot e pas ka ofë zamën me komplimente, me dashni, ndaj meje, po dash ka me pru ma shpesh në Turki. Jo, në dëgjëje, bre. Jo, që në dëgjëmë. Nuk është, nuk është, është... Ska nevoj të në kohën, bitë. Nuk është që i fol, nuk është që i fol fjolla të në kohën, dhe më tonë këto fjallë, po, në fakt, para kamerave, se mbra pa kamerave i ka fol. Shpesherë, kur kemi qenë rrethë, dhe është një, dhe më tonë. Okej, bre tash, a e skanove, shpejt, këthej ka kamera dhe luj. Shpërblime. Hajde, fillo.
A, po silat? Po sil? Pushim Dubai? Jo, bre. Jeni fitus potencial në tërheqen finale që do të mbohet në fund të muajt, po gjithashtu dhe tërheqen javore, në regull. Qa shruiti që atë më hupi? Jo, kur gjove që kështu që jeni fitus, dhe me tonë që jeni pjesë e finales të madhe që kam e qenë dhe finale. Jemi mas një muaj prej Abu Dhabit. Prita edhe na ishtë problem tjetër, të ashtë kështu rastësështë, pës nuk pas ka qilu foti të na këto, se dhurata pa fund që po ishe dhe me tonë. Të një dojë janë, dhe ma por am rrug. Rofeja se që mbjen diçka, kështu që s'ma dhëmë me fitu kur që kur. Kur je e tash, tek fitoria, zakonisht a ki fitu ma shumë ma shpesht te, apo Albani, tek shpia, kështu, tek situata? Kjo ka fitu. Bo. Që fat Albani, s'pe di, diçka fitore? Jo, kështu me fitore nuk ho, jo tabletin të lujt një asë të bo e gori i bletën tesha fmive, edhe hajtë prak edhe një tablet ja këna fillu fmive, tu i blejt tesha. Po. Vënë e vetë një fiturë, në erë në... Si jemi bizjozë, shukë, nuk jemi bizjozë. Nuk pëhetëm në këtë pjesë fiturës, pëhetëm ku shpitër ma shumë, shpitë jo. Ku gjithë kjo fiton? Po. Po, se qka tëtë kjo bëhet në fund. Qita e dorë. E se ku të bëhet në ndohën e varosë në shdo. Qita e, qita e, qita e. Po, qita e, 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 qita Ato ma herët unë e pash nuk je përgjëtësi për ato kurse vëm njohë, e këto të fundit jo. Jo të fundit. Këmë në i prej që jemi bashkë. Jo, dhe më thonë ato... Për këto të fundit është vetë regjisore, vetë kreta, aty në dhe skena... Për këtë dhe për shto prejshta. Alban, a kim në i kongë që kishe hek prej YouTube-it? Që s'mundesh me pa vetën? E ngushle vetën, ka njerë me një thoni që dhëtë edhe jemi këtu edhe prej gabimeve që i kemi kalu ka njerë. Nuk është që këm posë në e farë gabime asy, po ka do rase që më doke që së më pëlqen vetja që këm po. Për shumë, për nështë edhe vetë kam qenë maj ri, maj dëpt, ma ku ta dionet. Tash që e shë vetën ma ndryshe, ndështë ta ka disa, së pëdi kështu në një që moj po për shumë klipin e cilës kongë e kom një, që me qef e kësha hjek e kësha bo një matë bukur, adin, po që atëherë kanë qenë qashtu mundësit, qashtu kanë qenë edhe ofertat që kemi mujtë me naja në frua dhe me qashtë që është doshtë mu pajtu, mu knashtë. Kur jemi të sezona edhe është ma tepër që jemi me sa me një kafe më labin, ve sezona për ty ka fillu. Sezona e darës ma vetuja që është gjdo dit edhe gjdo dit i angazhum. Sa është përgjësimi me qenë pjesë e darës ma vetë? Unë e marrë me shumë përgjësi edhe ndojëherë, ndoshta edhe prej në kryon pak stres, unë edhe stresin e shfoqin pesh, është interesant, më tonë stresit dikujt i shfoqit, dikujn tjetër, dikujt i pëlqet, në e farë problemi, unë te peshe, e kam se unë në bo stresit ho shumë, dhe sezonën e kam përveç angazhimit që është dasma do në përgjësit madhe, sepse aji njëherë njëtë martohet edhe duhet me qenë, aji nuk i interesën a ke knu edhe dje, ose a ke knu që edhe ditë resht, a ki me këndu edhe një muj ditë resht nuk i interesën atina fare, aji ka së qef datës ma atina me qenë e veçant, e mirë, atmosferike, kështu që është bukur përgjësi e madhe, por që tash e kemi ba edhe disa vjetë që popunojmë këtë punë, është përvoja, kam ekipën jashtë zakonisht mirë që kalojmë kresisht mirë në përgjitha dosmat edhe normal jashtë asoj përgjësis që është e menazhojmë bukur mirë edhe po kalojmë mirë tash ata po knasën me neve dhe fati është i mirë që po na kërkojnë shumë, kemi punë mirë shumë edhe i falendore gjitha ta që na zgjedhën me qenë pjesë e dosmës tyre ditës tyre ma të rëndësishme në jetë si në dosëm kur martohen, si për në kur i synetit fmive ose diçka që është diçka e shajt e bukur edhe duhet me mbetë në kujtim jetë në tyre, kështu që mundohemi me qenë me dhonë matë mirën të mund shmetonën. Pjo, të bërë mundia, ka ndonë në i herë me ardhë dikush me mblevët dhe me thonë, Albanin a kënë ndasëm apo me lënë ma lirë. Po, ato gjithë... Se zakonisht, po më dohë të lokali, e më kërështë, lopi ka me prezentu ndasër, apo me ma lirë. Ajë, se ajë është dhe naj. Po, na e kemi tash e kemi bo edhe ofert, po më në jo ofert, po në momentin që është pasmor i Albanit, në i bojnë zbritje për respekt, po ka, si rast e ka shumë.
Ka shumë. A të bërë mundi mirë, a keqë? A në ciklet? Jo, është një gjendje mirë. Njëherë një rast ka qenë edhe Albania aty i pranishëm. Po të shëllova rastë, është të? Po edhe së pat nevoj me thonë heqë, e krytëm e bënëm ato. Jo, është respekt për me. Ke qenë ndonjëherë në dasma ku ka këndu Albani? Jo. Jo, në dasma jo, në bramjer... Në rinore, po. Në dasma jo. Ndo një dasëm nuk ke qëllu. Asë nuk ke qëllu, dhe me thëmë si mësafer, kështu, kur ka këndu? Po, si mësafer, po, nesër është një adheftume, nuk e dija a më rri me ardhë. Jo. Se dija po mundet me ardhë. E këtë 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 k Kur shka një dasë? Po është përgjithësi se Fjolla e ka dhe shkollën e muzikës, e ka dhe shkollën e muzikës të kryme edhe e pres do kritika mandej me nere, po edhe këto e këmbo pak me hile se ja di një 2-3 fore dhe kongë që edhe në smunët mi rezistu dhe instrumentalet bukra, kështu që si ti njën që ato me nere të të mirë është në regull, është kështu që... Dhe më thonë, sa mirë për kërën që të veshë ti? Edhe rri një farë pozicioni kërë është ja të ndorë, së më ketë në ryshë rri. E mramje? Kërësë është merëna me sëntistin për masa. Edhe mramje, edhe mramje kërë ki pas me veti, kështu ki vepru njajta, po? Normal, dhe. Ja, i gare pak po bëjë përmëndej që Fjolla e ka kuptu me kënë është martu fillimisht edhe din nuk e ka letë në atë aspektin që si sta ma erët profesioni unë është, që ashtu pak është i mundim shumë, i ka të mirat, shumë të mira ka, po i ka dhe disot metat vogla që... E mësej edhe këta të ultimit se zakonisht na knaqem. Po, këta deshta ma herët, po nuk më isha me u ndërlidhë që është hera e parë që në një tubim, kështu me kolegë është Fjolla me mu bashk, edhe mbro më e pe edhe vetë që ka kishë qa shumë, so që është knaqë, dhe më thonë, me atë ekipën këta shosni që ishim aty bashk, edhe ata gjithë tjerë ishim familjarë dhe gjithë shka ishte brendat asoj që... Kornizave. I ka hije me qenë një rreth të mirë kolegial edhe kemi qenë shumë, kemi kalu që ose shumë duka. Po edhe sa është lëshme. Ta shko me dy me orë, pra edhe lëshme. Ama e po edhe sa është lëshme, se nuk është gjithë shka dhe më tonë, është e bukur, është kjo takimi, është e bukur dhe më tonë, ullja e një dorë ke për bashkët, mitësia, është është nia, po nuk është gjithë shkafe që na e kena vishë, okej, krejtë mirë, është edhe... Tu me ndu që është gjithë shka super, i ka morë dy kofera me veti, edhe ta është si romi vesh asë... Asë gjysën. Jo, ma asë gjysën, asë tri parë. Se kalej koha, shpejt edhe me angazhime, jo kësë. Po, edhe e bukura e kësoja që nuk e këqyrë këtu kush qka veshe. Ja, të slu. Veç mu knaqë, edhe me boqef, qaj e bukur. Alban, po du pak me ty mundal të pjesa e kongës dhe pjesa e muzikës. Dhe me to një sfidë që unë para prakisht e kom pasë në kuadrë të emisionit Një kafe më Lobin, në studit e emisionit. Fjolla ka me thonë ka një fjallë, edhe ti me qatë fjallë dhe me thonë ki mu lidhë në një refren, në një kange. Fjolla po e me shambull ka drejt me thonë vëqë, pash dashnija, asene, edhe ti dush me anisë po e me shambull refren me dashninë. Ka me thonë po e me shambull gjelëzia, ti ki me anisë me gjelëzinë, dhe me thonë, qka do që i bjenë dhe në mendë, dhe me thonë, Në dëni fjali, ti më pak, dush me janis, pa u mëndu edhe pa e sonë. Në falë palidhe, në e të. Në e fjallë palidhe. Okej, fjallë e parë, fjallë edhe di që edhe për ty është pa përgadit, po fjallë e parë sidhën për jatush edhe diri sa e këndon, kërë e frejnë e gjasa e kange, ti kikë mundësi për me marë edhe me mëndu fjallën e dytë. Sonte? Sonte ti po bëhesh nukse, a ka kush këtë nga të ndarë. Si të zi, pas që të kushe, tjetrit po ja falë. Hajde, thuja tjetër. Lule? E lule të bukura, dua me të ruhe, vash një kuror. Vash një kuror, por s'ja di këngës me ja filue, me atë zëgazmor. Oh, tjetër? Gjelozon ti e bën nga mali,
Je mbënda ju në të fali, sa e delte nga s'pon kjo djali, të pa të thënë që i të falan nga lali, e ti mu zemër jetë më shton, e di që të mungon, dhe për mu të mermali, e di që ata gjelozojnë, për shëndet i krejt, që i të falan nga labi. E shfrytëzova gjelozin që dhe ti se gjelozon kongën, për se përmen ke fjallën, një pëlqen shumë që ke kongë dhe e shfrytëzova prej teje. Okej, okay, a ka në një fjallë tjetër fjolla, jo? Në në thonë, ja thete, okej, okay. Alban, gërbeti. Gërbet? Po. O gërbet, në ty jam tret, o gërbet, ti mund ke djek, du me këndu, du me vazhdu, qaj vede vetën, në Turki që kam që dhu, gërbet, tu je kesh në Turki. Liberalizim. O, për liberalizimin, ama, ama. A si kur s'ka kohë në zanë. Je, disa ek, no, wonder, no, no. Alban, unë e di që edhe pse sezona është sezone vere, sezone dosma e gjithë shkapit, unë e di se njejt e mëndon ardhin e kongve, treja, përshkak se duhet me prodhu. Njejt i sen, dhe me tonë, si fjolla që e mëndon gjithmonë koleksionin e ri, për me pasë, dhe me tonë, tek treja, kompanija. Po. Unë, në fakt, 4 kongë i kam të gatshme në shpe. Okay. Dhe thonë që njëherë jo pëlqujem këto për para, jo këto për mrapa, u afrum, u qelë sezona, u fillu në dosmat, edhe tash nuk po mundem i koordinu videoklipin, studion, gjitha për njëherë, edhe po besoj që njënën prej tyne gjithsesi do të me lqu sa ma shpejt që është e mundur, që është verore, më ndej prej shtatorit, më ndej me fillu me lansu tjera që janë dy prej tyne jenë balada, edhe më ndej e kemi edhe pregaditjet për vitin e ri, ato pregaditjet që i kemi zakonisht. Bashkëpunimet zakonisht janë... Po kemë bashkëpunime, unë e kam një kongë, kam duet, po të cilën më betë hala pa e realizu komplet që është duhet, edhe po bese që mos me përmendë emra, po shumë shpejt bese që do tjetë me një ndër kolegët tona. Zakonisht, njerëzit presin prej teje fund vitin me Kaltina Sedimin, sepse keni pas një johon shumë të madhe. Ka diçka prap me Kaltina Sedimin? Nuk e di, nuk e di, tash se shofim, po mendej, na gjithmonë jemi për me bashkëpunu edhe bashkëpunojmë shumë bashkë, dosma, angazhime, kështu jashta skenës, po që të shofim edhe si vjetë, a do t'jemi, po bëhat viti gjashtë, nëse e veqë jemi edhe si vjetë bashkë, është viti gjashtë, po kjo zgjatje e bashkëpunimit tonë ka qenë prej kërkesës publikut. E kanë kërku që ashtu, do më thonë, ju ka pëlqy se cilën herë, edhe kur aty në ju pëlqem, pëse na mos ju ofrojmë diçka bashkë prapë, me kënaqësi më të madhe. Kur ti e din, do më thonë, bota e muzikës dhe kolegë në mes vete si janë njëri me tjetrin, po tek fjoll, tek ti, do më thonë, janë shumica, do më thonë, e kolegëve të Albanit vinë drejt lokalit edhe faktikisht e shfrytëzojnë dhe më thonë kompanin, e shfrytëzojnë dhe më thonë për spote, për gjirimet vitit ri, për shumë e shumë paracitjet tyre që i kanë, shpeshere ndështa kompenzim edhe huazim meri edhe këthej prap, po në fakt, sa është që shumë me punu me ta, se kapitëm e që janë shumë të rondë, kapitëm e që janë shumë të lirë. Që ka njerë e vjenë i lypë edhe masa dhe i pjenë për shumë të pse, e, pa me mesajet mi janë boni budalë. A, shumë shumë. Ko, se besëm që ko. Ko, ko. Po së besëm që guzën mi të regu, se i vjenë kesh. Për momentin nuk po di, gjitha këto që janë me emër, na bashkëpunojnë me to, edhe janë janë shumë të kujdeshme, se aksesorët janë pak ndishëm, janë gjitha pundore dhe duhet me tregu pak kujdes. Janë të kujdeshme edhe... Kresisht i kemi edhe shoqe, edhe si unë si fjolla i kemi edhe shoqe, da një raporti është pak më ndryshe. Po që, si natyrë femrat i kitë vetë komplikume. Pa konë këngëtare ose artiste heqë, vinë rrimë për me zgjedhë një parë vëzë që unë nuk me me kuptu që është mundet me nejtë njeri 2 ore gjysë dhe në 3 për me zgjedhë një kurorë ose një parë vëzë që atë edhe. Kështu që
është e kuptueshme edhe për këto kolege tona që tash më përton tek pjesa, do të thon pjesa pikërisht e fjollës që përjetat ka 2 orë, 3 orë. Tash tek un ne mu në sektorin e moshkëve ku jam, do të thon e di që ai vjen ai djali për mi përzgjedh teshat. Edhe teshat e para që i merr që i vesh, edhe nuk them sa mirë po trinë çato vendos domethën. Tash ta kallzai vjen e mor e kryen te unë, e merr masën, fevzia kryhet komplet domethën, po vakiu ka ndresh pantolla sa në dorë të prit në dorën tjetër. Halo u pozora. Nusja. Mora më e fortë as tjetra që rrin 3 orë dhe përzgjedh diçka edhe në fund thot ja se di. Vinesër se po mendona. Kjo është më e fortë. Kjo është pjesa e fundit, domethënë pjesa e fundit e juja, edhe un para se më përshëndet me juve, është sfidë fjollë jo për ty, po është sfidë për Albanin. Çdo secili prej musafirëve që ka pas ka një sfidë me përjetu, domethënë këto. Po i tham këto momente se nuk e kam pishinën për para që shka ndodhë dhe më thëllë dhe matë atjer gjatë realizime që kanë me mundësimi po. Sepse nuk, nëse nuk me tush të rehem, na dësh me him u la me tesha. Po, sun të... Kësejnë ploka, kësejnë vesh më zëmë shtinë për mena si jamë. Ose ami të rehem, ose 20 pompa e ki që të bëjmë. A bëm 10, zgate për 10. Zgate. Jo si ditë dësh ami tush emnat. Ndërsa me të ushem. Për shfarë, për shka ma? Ok, që më në përtitom tre. Du shë me majeve. Ok, cëli është pikën këtarve e pikën kolegëve tu që është ma këtë, që nuk e me meriton me konë që aty ku është. Ma këtë? Ja, sos kolega ke? Nisë. Sa po? Do më thonë për tre të ashtë ke pyjtja? Tash, jo, në përta thëmë... Për... Hajtë na një tjetër mos për përmenin dhe emrë, okay, zbresim në numër në pomë. Cëli është emisioni ma i dështum që ti kur nuk ishe shku edhe me të tirë? Hajde edhe një aljarku në zëtë copa. Edhe një, cila është konga që në pak kur njëtën tonë nuk ishe dosh me anis titullën e kongës. E që të lënë veç pak të mendoj nga një? Po ti edhe bëma ato, ti të është me mitor, o tri, ato, o po. Ajo, lekra e pra sa për zotë. Prej tash, se dhe të bi bo pompa, dhe të bi bo, edhe në përmbyllit dhe me to këtë kapitullin me ty. Unë për falenderoj dhe me falenderit shumë, knatësitja që ju pata në samë një kafe më lobin edhe që kem në këtë tre përbashkët. E shte knatësia edhe për ty. Ama knatësia, kjo është, kjo knatësia është shumë e mirë për shkak se na jemi miq, domethënë, fjolla është me qendresën shoqe, unë me Albanin edhe me fjollën, zakonisht e dim edhe jashtë kamerave kështu, besoj të urojmë që të qihemi edhe shpesherë edhe tek një kafe me Lavin, të jemi bashkarisht kështu, po këto momente, unë me fjollën, muj me pa Albanin, si apja Adel me 20 pompa, është sfidë. Është sfidë që është tek emisioni Para se të vazhde me pompa, që tani së më foli. E që në dëgjam. Fibula, dhe më thonë, në ka pru këto, bira peja, pa to si energji tjepe që dërma sa ndejdo. Energji jo t'i bëj, 30 copa t'i bëj. Skena për ju. Skena për ju. Vesh të tam edhe për neve ishë këndë këta si ljapë shumë e modë dhe shpërse që të shkjeme prapë. Se e thash në Ata heki mikrofonin, sapë, dhe me heki mikrofonin, apelojmë. Hajtë lejë, se s'ka nevoj. Miro, më sek. Hajtë. O, jetë. Një, dë, tre, katër, ullë, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo, Arban, edhe që si ki bo, që është duhet, po mirë. Hajde, dhe tash, më se kështë 110 kg njeri. Ej, falim diri shumë.